Pra si që dim se treguam se një ndër dalesat e ihramit, pra ai që nin ihram është ndalohet që të parfimoset. E nëse ndodh që pa ihrami i tij është i parfimosur, apo nëse parfimoset duke qenë në ihram, obligohet ai njeri që ta pastron rrobën e tij apo ta ndryshon, ta ndron ihramin e tij. Ndrimi i ihramit apo larja e ihramit lejohet, jo lejohet, po nëse është i parfimosur duhet që të bëhet, të pastrohet derisa ti largohet era, derisa të lahet nga era. Është obligative 3 herë, ka thonë dietarët se nuk është obligative. Mi po këtu e ka përmend 3 herë për shkak se robët si zakonisht për t'ja hek të keqen, nëse lahet më shumë, ajo është edhe më e pastër. Me një herë nëse nuk i del era, sigurisht se me larjen e 3 herës i del era. Ja, radiallahu anhu më tregon, sa i e ka pyet e Omerin, radiallahu anhu, më tregon dhe nga mejet sallallahu alaihi wasallam ku t'i vi shpallja hinore. Pra, Jale ka pyet, ka thonë, a ke mundësi, Omerit i ka thonë, që për Omerit sallallahu alaihi wasallam ku t'i vi një wahj, shpallja ta shofë se si pi vjenë. Dhe për Ameri sallallahu alaihi wasallam thot në ka ardhë wahi shpallja në disa forma. Për Ameri sallallahu alaihi wasallam shpallja për Johannes Allahut i ka ardhë disa forma. Dhe njerë i ka ardhë shpallja për Ameri sallallahu si njeri. Pra Gjibrili alaihi wasallam ka ardhë në form të njeriut, i ka fol për Ameri sallallahu alaihi wasallam dhe për Ameri sallallahu alaihi wasallam e ka ndëgju dhe e ka kuptu dhe kur se ka harru. Se në fillim për Ameri sallallahu ta friksu se pe harron atë të cilën po i vjen pe anës Allahut Azzogjel. Dhe sërë që i ka shpallja, e ka përsërit pe nga meri sallarisem Koranin. A deri sa ka ardhë në suratul Qiyame, ku Allahu Azzogjel ka thonë, la tu harrik bihi lisaneke li ta gjelebi. Mose lëviz gjuën, shpërshpërish, ndëgjo me vëmendje, pra s'ke nevoj të ledzojsh. Pse? Se ne jemi ata të cilët do të arrujmë Koranin zemrën tonë. Pra atë që i ven shpallje për jameri Allahot nuk e ka arru kur, vetëm atë që është anullu kur ka desht Allahu Azza wa Jall që ta anullohet dhe ta harrohet për shkak dispozitës sare. Dhe kja t'i këtë ka arru wahi për jameri Allahot, do më thonë ka arru në formët dëndrishme. Dhe njerë si njeri, dhe njerë për jameri sallallahu alaihi wasallam ka arru dhe është ndëgju shpallja si kurse zhurma e bletave. Dhe njerë për nga meri sallallahu alaihi sallam i ka ardhën wahji shpallja inspirim, ka ardhë Gjibrili e ka inspiru dhe kjo ka qenë shpalli. Dhe njerë për nga meri sallallahu alaihi sallam ka ardhën u shpallja sikur kumbona, sikur zilja. E për nga meri sallallahu alaihi sallam format e ndryshmeve të shpalljes që i kanë ardhë kanë qenë të ronda. Ma e ronda nga ato ka qenë kur ka ardhen Gjibrili alayhi salatu wasalam në formë të kumbonës dhe ja ka pru shpalljen pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që thot Aisha ishmi në ditë të ftohta ndërsa pejgamberi Allahut kullonte prej gjersëve. Dhe transmetohet nga Ubej apo nga Hudhaifi i cili thot një ditë për ditëve ka qenë pejgamberi Allahut afër meje dhe ka pas krahun të krahun e ti në kofshën time, në kamën time. Thot dhe i ka ardhë Gjibrili a.s. me wahj. Kur i ka ardhë me wahj, sahabët se kanë pa wahj, se kanë pa Gjibrilin, e kanë dëgju ndoshta zonin sikur se kumbona, apo e kanë dëgju sikur se zëri i bletër. Mirë për pejgamberin Allahut atë shumë arandu, tha mendova se do të ma thënë kamën. Dhe atë shumë atë gjersi që kullon të pi gjers. E Jala kishte dëshirë që ta përjeton, ta shef për nga merin Allahut një dit si po i vjen wahi. Dhe ja pra që loj Omeri i cili i ban të hije për nga merit sallallahu alaihi wasallam, pra e kishte një pjesë të komoshit dhe i ban të hije nga dili për nga merit sallallahu alaihi wasallam. Dhe Jala nefton që ta shiqon se si e përjeton për nga merit sallallahu alaihi wasallam.
Nga se Allahu Azza wa Jalla ka thonë Kur'an i Kerim, inna se nulqi alejke qawlen thëkila. Ne ti o Muhammed sallallahu alaihi wasallam do ta zbresmi një fjalë të rënd. Pra ka qenë e rënd. E di kush thot, a nën kupton se dituria nuk fitohet kollaj? Nuk ka asht domosdoshme, mirë po, s'ka dyshim se dituria nuk fitohet kollaj. Mirë po kjo ka qenë e veçantë për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, për t'ia ditë vlerën fjalës Allahut që ne sot let e mësojmë, let e lexojmë. Me gjitha ta, pejgamberi Allahut ka përjetu rëndësi, ka përjetu vështërsi, kure ka pranu wahin Kur'an i Kerim. Apo shpallin pe anës Allahut. Gërsa pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ishte në Gjirana në shoqëri për disa shokëve të tij. Kur vjen dikush dhe pyet, "O i dërguar i Allahut." Pra ishte pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ku ishte? Gjirana, do të thonë që a 15 kilometra afës Mekës pe anën e Taifit. Taifi do të thonë ishte pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në këtë vend. Pra ishte pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në ihram. Ku vjen dikush në pyje, ku i dërguar i Allah, si gjikon për një njeri i cili vesh një ihram për pore, duke qenë i lirë me parfum. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Edhe njerë. Si gjikon për një njeri i cili vesh një ihram për pore, duke qenë i lirë me parfum. Pra është për qëllim, si mendon ti për një njeri i cili ka një ihram, mi po ihramin e ti e ka të parfimos. Nga se, parfimosja e trupit, parfimosja e kokës, para se me një ihram a sunet. Aisha radiallahu anha thot, e parfimosh në pejgamberin Allahut, atë shumë deri se kullon të balli ti nga misku, kullon të pejgamberin sallallahu alaihi wasallam misku, para se me një ihram. Pra, ta parfimosh trupin tanë, apo tra parfimosh kokën tonë në veçanti, para se me një ihram a sunet, mirë po, nuk guxon që ti parfimosh ihramin, teshat, të cilët i vesh, kjo vlen për ken? Kjo vlen për meshkujt, tamam? Se ihram i gruas ashtë mos me mbrulu fityrën dhe duart. Gruja një ihram kur ashtë, kur të bojnë njët, nuk duhet që ta mbulon fityrën edhe duart. Për jashtim, nëse ka burë të huaj, lejohet që të mbulohet edhe fityra. Mirë, po kur në hotel apo kur në mesin e grave, nuk i lejohet asaj që të mbulon fityrën. Dhe këta treguam në derset e kaluar. Ihram i burrit është që ti ketë di pecka. Njënën i thënë izar, pjesa e poshtme, dhe qetra është rida, ajo pjesa e epërme. Dhe këta të dyja nuk guxon që të vishën. Pra duen qenë, mos qenë të qepura, dhe treguam që ka dhe me thonë mos qenë qepura, është për qëllim mos qenë të kenë të ndamë karahët, apo si kur qenë pantolonat, si pas formës së trupit. Mirë po, njeri nëse hip në aeroplan, hip së tamol dhe ka vendos me kri umre apo haqë. Dhe nuk ka me veti ihram, apo ihramin e ti e ka arrun kofer në bagash. Qka ban ki njeri? Pra njeri o i cili do me in ihram. Dhe hip në aeroplan, a e din se gjithja është mrena mikatit. Pra duhet me in ihram para se me mri ku në gjithë. Qka ban? Nëse nuk ka me veti ihram, atëre ka mundësi njeri e hek mishën e ti. Tamam? Edhe mbështjellët me ta. Ama nuk e vesh këmishën. Ndërsa, pjesën e poshme, pantolonët, mundet mi mbajt, pse ka thonë për pejgamberi Allahut, ai që s'ka i hram, ai që s'ka i hram, për të mbulu pjesën e poshme, ban me vesh edhe done, apo ban me vesh edhe pantolonë. Tamam? Në këtë formë edhe ban një jetë, do dhonë edhe hin ihram. Si do qoftë, ne nuk e na rrit ala të kjo, po çështja e parfimosis. Sunet është mu parfimos para se me hin ihram. Mirë, po jo me parfimos petkun, po me parfimos trupi. E nëse parfimoset trupi, nëse parfimoset teshët, i ka parfimos njën, nuk e ka kuptu, apo ka harru, që ka për ta?
Pejgamberi Allahut ka thonë duhet mu la ajo petk apo mu ndëru. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam heshte për parë kohë, ndërkohë që ku i vinte të shpatën. Kështu Omeri radhiyallahu anhu ma bëri me shpatë dhe unë u afrova. Ja, le do të thonë është afru, ta shiqon se si pi vjen vahji kujt Pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. I dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam ishte në hije të një cope dhe unë e futa kokën brenda, përpara se i dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam ishte skuqur në fytyrë dhe do kërheste. Do të thonë Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ishte në hijen e një lecke që e mbante në dorë Omeri dhe i bante hije. Mi për i paskuq fytyra Pejgamberit Allahut për i vështërsi së wahjit, që i zbrit të Pejgamberit Allahut dhe nëzirë të zonë si kur njeriu kur flenë dhe karat. A karat dikush? Pra ato që i kini ndëgju duke karat, Pejgamberit Allahut nëzirë të zonë si kur duke karat. Në këtë formë, tha e posh që Pejgamberit Allahut i vinte wahjit. Kur i kaloi ajo gjendje, ai sallallahu alaihi wasallam pyeti: "Ku është ai që pyeti për umren?" Pra erë një njeri e pyet Pejgamberin Allahut: "Ja Rasulullah." Thot një njeri që hin në Hiram dhe parfimoset para se të hin në Hiram. E ka bërë që parfimos petkun para se në Hiram. Pejgamberi Allahut çka nuk i përgjigj. Për çka nuk i përgjigj? Se se dind. Dhe na mësoi neve që ku mos ta di, mos mu përgjigj. Amo duhet me prit deri ta mësoj. E Pejgamberin Allahut erë Gjibrili dhe e mësoj. Pasi që e kriti dhe e mësoj, tha ku është pyet si që pyet si pak më parë? Kur e sovën atë, Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha: "Parfumin që ke në trup, laje 3 herë. Ki që gjibën dhe vepron në umre, njësoj si që vepron në haqë." Pra, tha Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, heqja e ihramit nuk është haram. Do të thonë që dikush mendon se si ta heqë ka dalë pi ihramit, jo, ka drejtë ai mu pastru me heqë ihram, ka drejtë me ndru ihramin, me morë qëtër ihram, tamam? Ka drejtë ki njeri me la ihramin e vetë, kënë është argumenti, që Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam që ka thonë, la e 3 herë, po nëse lahat me diçka tjetër përveç se ujit, a ka drejta? Ka drejta, do thonë çështja është me e hek atë të cilën është e ndaluar. Pra nëse i heket era i ihramit, atëre ban me përdor atë ihram. Ose njeriu nëse anë rukëtim dhe ka ihram rezervë, merë qëtërin ihram dhe e len atë ihram. Nuk është e domosdoshme që me majtë qatë ihram gjithnja, sikur që e kuptojnë disa umregji apo haqjiler, si të veshin i ramin, edhe mu bon i barë dhe i zi, ato nuk e ndrojnë. Pipa dijes, normal. Dhe pëtha vepro, vepro? Vepro në umre njësaj si vepro në haqjë. Pra kjo vlejnë edhe për haqjë dhe umre njësaj regullat. Kështu ka të dashtë me thonë Pejgamberi Allah. Do thonë që si kur se për haqjën, ashtu edhe për umren, apo si kur se për umren, ashtu edhe për haqjën. Vazhdo.